njerëz të vdekur janë të marrë fëmijë nga Kosova e ti shit në për Europë, ha? Okej, ta bëj edhe një pyetje të fundit, si Fatmir e Cica, që ka shku në luftë. A rreme njanin Fatmir e Cica që ka marrë fëmijët? Ja, do ta bëj ty, ti edhe familjar, flet edhe për familjen. Tani Fatmir e Cica, ushtari i UÇK-s, që ka lënë familjen e vet për me luftu. A rri do ti mbledh me njanin që nuk ka taku fëmijët e vet? A, pra, ju një grup. Vesh jam folë, o Mojsi. O Mojsi. Po fol, pra, Sikur unë po që na jepi punë live përgjigje, të njëjtë edhe ti. Na jepi përgjigje. Ti përgjigje. Ti përgjigje më bra. Vesh një sekundë se një Po na vetëm na jep përgjigje e Fatmir. Vesh i tru. Vesh i tru, o Mojsi. Urdhra. Deri dje, ti e hi live me somin vet. E shëvë, jo, nuk kam i unë, jo, pret, jam ke Martin telefon, jo, i të rej, jo, jam ke Martin telefon, Fatmir e Cica, ti, më ke thënë, mos i bjen shaf, se ti, unë me ata se kam pas mirë kur, se unë e di historinë e atij se çka ka bo. Ti më ke thënë telefon, e di shumë mirë, kena folë, unë kam qenë në kuzhinë, e më ke thënë mos i bjen shaf, se e kam shok, e ma le, e kam afru, e për Mirush Bujën, se ai kur në jetën e vet, as ke dritar, ai s'm ka dhënë pare mu, si që u ka dhënë ju më ka afru, po si kam pranuar, e kupton, si kam pranuar si që i pranoni ju, që shitni veten, edhe shon shqiptarët ai, edhe ju e mani left i thënë King Nan Teresa, Adem Jashari. Tani ta bëj pyetje si vllajtem, pash Allahun, se ti beson ka Allahun. Ta bëj pyetje pash Allahun, pash Allahun. Jam të të bëj pyetje. A ka ushtar UÇK-s? A ka ushtar UÇK-s, o Fatmir e Cica, që nuk shef fëmijët e vet për 30 vjet edhe për ndjek shqiptarët e vet i shan me nënë? Kaq do me të thënë, vetëm i përgjigje. Unë mendoj se ju çdo ushtar i UÇK-s Mojsi është nuk ka. Është pasqyrë e popullit. Është pasqyrë, respekt për ushtarët e UÇK-s. A ka ushtar i UÇK-s Fatmir e Cica? Ti si burr që je më i madh se unë, që hy me farin që ka thënë i dhes Adem Jasharit në varr, herojt kombit më të rëndësishëm në Shqipëri. Jo, nuk është çështje kjo, kjo nuk është çështje, o Fatmir. A ka ushtar UÇK-s Fatmir e Cica që i jep 23.000 dollar se jemi do bajt ati me msha mu e ty ose do njerëz tjerë, edhe ai ka sha varrin Adem Jasharit. A ka? A më lënë foli dy fjalë, po kam qef mi fol me si. Po, urdhra, fol. Fatmir Reçica. Ka fol për Mojsi duhet në diçka? Asnjëherë. Ka bo intrig diçka? Jo, asnjëherë. Ta zhë. Kum hin hak. Atë kom hak po, më ke hin hak i zhanë. Po, më ke hin hak dy zhana. Dy zhana. Sa herë ka hap Ja ta them, ja ta them. Sa herë ka hap Mojsi Doda një zhanë kështu me nimu na njerit varfën, Fatmir e Cica si ushtari i UÇK-s, edhe kur kam nimu atë ushtarin që është pa ka me mbiemër Biba, i kam shu djersën teme të fundit, nuk e ardh me nimu. Jo, s'ke ardhë, nuk e ardhë as me Adnanin, as keni ardhë. Keni pa grupin e tuj për me të mira ne. Edhe Fatmir e Cica më ka bërsh mu, Fatmir e Cica, se unë ti më ke marrë telefon. Po shi, më theshe borxhin kam pra, më the ta them borxhin që më ke borxh. Ti që më ke marrë telefon, e më ke thënë mos mu përzi me semin ma le një anë, e kam lanë pri ti, derisa ditën doli të na sha me të vdek me arkivole, edhe duke marrë fëmijë shqiptar, ti ju fut droga, ti i shi gratë shqiptare. Edhe i gjanë të funit, a ka ushtar UÇK-s, e nuk fol ma, që i ban vorrin njëjë që ka vra polici serb edhe shkon i shi gruan, kaq di me thënë. Po, ma jep shi pyetje e mbyllën. Nuk mundesh më konë edhe patriot edhe kurvan. Edhe kurvar. Okej, tani e dini vetë. Unë do të qes edhe mesazhet e Brgenës sot e çuna. E dyta Mojsi. Okej. Ja ta kom borxh, ta kom borxh. Mos më kesi borxh aty Fatmir. Unë ti je në rregull apo. Mu më vje keq për ty se të kanë shu viktim tanë që të emër, edhe mu më vje keq. Ata themi gjë pasë, pasha Allah. Edhe që gjanë se më gjenin zemë. Mu me ty më vje keq, po e më vje nana më vje keq. Po e më vje keq se je i dënu në burg për shqiptar, ke shku të leftu. E më vje keq një Fatmir që ka shku e ka ul policia, pavarësisht se ti kur ju ka kap policia nuk jeni ul si burra. Jeni ul me shpen. Jeni ul me shpen, ushtarët nuk ulen me shpen, se unë e kam edhe videon e Fatmir. Se ju, unë nuk e kam ba, mi ul ju, po kur të zot ushtari UÇK-s, ulet që shton, o Fatmir, e vjen e më fut plumin në gojë ti mu, e më vret, nuk ulem me shpen, e kupton. Tani, e heshim edhe këtë muhabet, se s'do me dalë që të gjana, me të ty. Po për ty më vje keq, se ke ranë qitë gradë me të ble me pare, një ushtari UÇK-s i vërtet, me tanë qitë vujtje që ke kalu Fatmir e Cica, për pare nuk e shet burrin kush. Okej. Do vesh pa, Mojsi. Në rath pjesë, Mojsi. Kur jena dorëzu, jena dorëzu marrëveshje me OSBE-n edhe me partitë shqiptare të Maqedonisë. Po, po nuk nuk kthej shpenën unë, unë nuk e kthej shpenën. Po nuk e lejon Luiz Ligji, ai ushtarak. Ligji ushtarak thot kur dorëzohesh edhe po ekzekutove, rri me shpen nga muri edhe po. fytyrë nga armiku. Pra se ti nuk je qenë as ushtar, kjo do të thotë ti rregullin e ushtrisë. Apo më lëni sekond foli? Urdhra, urdhra. Po si? Urdhra. Nuk kom pas qef kurrë me me përmend këtë temë, po pe përmendi. Po, po urdhra. Urdhra. Më si neve na ka rrejt 33 net. Po. Secili prej neve, atë ditë u kon, nashta edhe ka mujtë me kon i eliminu, mos me kon sot këtu hiq. Po. Fati jonë është se jena gjallë, po shumica nashta nesër kur dalim prej burg, kina me pas pasojat qëto të burg. Okej, pyetje drejt për drejt. A lejon ligji i ushtrisë kur t'i dorëzohesh armikut t'i kthesh shpenën? O më si kur t'i lidh durt, bën çka dush njeri. Jo, jo, nuk bën ushtar. Mos, ja, ushtar të e fortë. E lem, pa e lem pra, pa e lem, rregull se s'do me të bezdis. Nuk do me të bezdis në tani Fatmir. Tani ju, ti Fatmir e Cica, me grupin tënd, që të ka marrë në qafë, që e semi do bëhet. Ky është burrë i mirë në çuna, po ja u them unë, është burrë i mirë, është edhe me sedër. E di unë sedra e tij si rri ky në live tani. Është edhe djalë i mirë. Edhe e ban prej hallit se ka nevojë për hall. Po i burrë o Fatmir e Cica. Po si, sa herë, sa herë më ke thonë ti, po du me çu diçka privat, atë kum thonë një më dikuna. S'më ke pranu, se je burrë me sedër, je, për ore the, je burrë i mirë, po një burrë o Fatmir e Cica. E, që ka shku luftë si ti o Fatmir. Një burrë që rri me njerëz që nuk shofin grunë e vet, fëmijët e vet, përdhunojnë fëmijët shqiptarë, shesin organet e fëmijëve, Unë o Fatmir nuk e ul veten me një. Ma lejo, ma lejo. Po ti e di që ka shit Semi duhet organet në Kosovë, ti e di. Unë erdha, e nona vllazën erdha për respekt më si. Okej, vazhdo. Këtë farë platforme TikTokit, këtë farë platforme TikTokit më si, pasha Allahin, pasha Jezus Krishtin, po. pasha kishë xhami, jom hi në fillim, jom hi pi zorit të më si. Se s'kum hi pi qefi. Po në rregull. Se si luftëtar, s'kisha hi, s'kisha hi hiç. Është e po, vërtetë. Po parasysh, E, tu e marrë parasysh gjendjen ekonomike, qysh e kom pas familjen tem, që kom po. pas problem nashta edhe me vizita, kom po. pas problem edhe me paket, kom pas problem edhe për cigare, jom hi po. edhe e kom gjetë veten. Tani, nuk jom hi, as me a do të haponi GoFund për ty Fatmir e Cica 250.000 dolar? E, jo, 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 s'ka ganga këtu, se po më vrave ti mu do të vrasin mit, ose po të vravon vetë. Tani, do me të hapi GoFund ty 300.000 dolar këtu në emër të popullit o Fatmir e Cica, që ti, se e meriton një njëherë, e meriton me të nimu, edhe ti mos të hish me grupe që kanë shit organet e fëmijëve, marrin gratë shqiptare, ju hedhin droga, i përdhunojnë nëpërmjet shokëve, se do të dihesh edhe ti në bashkëpunim, si du, ose në qoftë se të pëlqen të rrish në bashkëpunim, rri, si të dush. Si të dush. Ngom tash, moj. Ngom si dush. E kom menu atë për çështje që po thu ti. Po. Po i kom tre fëmijë në shkollë, Mojsi. Po. Edhe fëmija mi nuk kam qef për shembull me. Ja, të bë viktimë. Fëmijët e tu ja kanë bë libra po, Fatmir, ti shih si të bë viktimë. Na shikon pra. Fëmijët e tu janë më të pasun se unë Fatmir se kanë katër libra. Ja, ja, e te shef pra. Po nuk Fëmijët e tu Fatmir kanë katër libra, kanë shkruajt, i kanë marrë po, edhe në televizor. Po, po, unë të folëm. Ja, po ti të bë viktimën pra, ti prej popullit, po bë jo, fol pra si të bë viktimë. Viktima e te lujt, viktimën për me çall. Fëmijët e tu janë më të pasun se unë. Rëp. Vesh të tro. Urdhro. Unë jam i kënaqur nëse dikush ma gjun një avion, nëse dikush ma gjun një luan. Po. Nëse nuk ma gjun, apet Zoti ja shtoftë inshallah jam mundson me ma gju. Okej. Jam i kënaqur edhe jam munu me majt life-in me 50 vet, me 100 vet, jam kon i kënaqur gjithmonë. As ku bo për famë, as ku bo për emër, as ku bo për kurrgjë. Atë kam rënë qafë ty Fatmirin e herë në jetën tënde. Për Zotin jo, Mojsi, nuk më ka pëlqy. Që të s'ka pëlqy, se kam hi me Rasimin. Që më ke marrë, që më ke marrë shembull, jo, që më ke marrë shembull mu, se nëse ki diçka me mu, thuj mua mu, Mojsi. Jo, po ta kam pa, të kam pa në live, mërë, të kam pa në live ty, mërë, mërë Fatmir. Po ti mundesh me më pa live mu me cilin dush, Mojsi. Po e të kam pa me njerëz që ka shit karucin fëmijëve shqiptarë më ti. Ore Fatmir. Ai është tjetër se. Që si të fol, ore Fatmir, si të fol Fatmir. Ore Fatmir, ta bëj pyetje. Un kam sha. Është e vërtet. Ke sha dhe ti Fatmir, kur ke sha ti, imagjinoj sa bëjmë ne tjerë, ti na jena rrot krejt. Kur ke sha ti Fatmir, po, bre, me nan, me rob, me familje, imagjinoj na tjerë ta Fatmir. Tani. Nuk am ke pa mu e Fatmir, okej, am ke pa mu të lutem, am ke pa mu duke nxjerr karucin fëmijëve nga Kosova. O Mojsi. Am ke pa mu duke ra karucit me dorë këtu. Kum dosh mi kallzu se dhoni di ndryshe. Po, edhe unë jo, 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 ke sha dhe ti, jo, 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 mër, jo, jo, ke sha dhe ti, mër, ke sha po, dhe ti, po e vërtet, ke sha dhe ti, kur të vjen që të të hunë, Oke, a jam djali keq unë, për veti, një sekund, a jam djali keq, a më ke pa mo, po, Fatmir, po, duke i shit karucin fmive. Ja, Ve, ve, po lëm vetë folje o më më po, si ti po më ke po më ta bëj me pyetje më por si të foli gjë tjetër se jam të të marr me telefonata me ndru muhabetin. Tani okay. fol si burr. Unë jam të të a më ke pa mu najherë tu shit fëmijëve karucin. Jo, a më ke pa mu t'i ra me dorë live jo. Si? Rregull. Më ke pa, jo. A më ke pa mu najherë, jo. prit, a më ke pa mu ti tu sha Adem Jashari në UÇK-në, përveç se i kam ndimu edhe në e ndimu krejt nga Kosova, më ke pa najherë. Ja, ja, s'është rregull, më si. Jo, mu s'ke pa, a më ke pa mu e Fatmire Cica najherë, prit, prit. Pse re Fatmire Cica ti si patriot me Rasimin që e shave Rasimin me vonë mas e të shau ai ty, pse nuk e mbylle live-in ti kur vdek polici nga Kosova që e vranë terroristat serb ju ishit tu knu valle. Prishe ti Fatmir më është me Rasimin. E kom po, e kom po live ma vonë më si. E ke po? A, a, e përfundove? A, a ishte, a vdis Gjesti, a dis, o i sekond, edhe shtatë fundit, a dis vllai Gjestit, edhe 16 vjeç ju ishin live të tonë, përveç unë nuk e kam hap live-in, edhe Semi do bajti varrin Gjestit, je, je, edhe ti e 16 vjeç. Ti e ke live, ha? Yes, Kjo është palaqa, unë i palaqa i pabjes. Unë aty, mu jo. O Mojsi, o Mojsi, e kryte, du me thonë tri fjalë edhe. Urdhro. Mojsi, a më ke pa me një femër, a më ke pa me një femër live tu bo lujë? Asnjëherë nuk kam pa, asnjëherë. A më ke pa në guest tu shti 4-5 femna tu bo muhabet normal? Asnjëherë, i ka bo Mojsi ato. Je, je, nuk nuk kemi. Asnjëherë s'kam pa, më, po s'ta shtej një gjanë se s'e ke bo, s'kam pa. Unë ju mënu, ju mënu më koni mirë Mojsi. Tash. Pa të kam pa ty Fatmire Cica duke marrë në pyetje kaprollin e Leginës mas e ka sha eshtrat e Adem Jasharit. Po. Po. Tani a merr një ushtar i UÇK-s që i shan eshtrat e Adem Jasharit që kanë vdek 53 vjet për i ditë, edhe ti e ke live për view se për famë? A ba burri që ta? A beson, a beson zot Mojsi? Me thënë e ke ba për famë. Po thuj e kam ba për famë, më deshe mbyllim. Okej, a beson, a beson zot? Pa ishe në live, beson kishën, Jo, jo, o, a beson zot, a kishën nuk besoj kërkush, o, nuk besoj, po të kishte zot, nuk, o, nuk ka qështu njerëz, pedofila shër. Jo si tjerë, se s'kam punë me ty, po me njerëz që janë të na rrethuar. O, po të kishte zot, nuk, e, nuk ka qështu. Po po të kishte zot aty Fatmir, ta kishte çaruar edhe ty trunin atë natë, kishte hy me kaprollin e Luginës mas i orës i shiti karucin. Po, po. A kupton, pa ke hi pra se ke desh famet. Ti do me hi për veti, Mojsia nuk do me hi, kështu ma bët ju me Semin, u gatru me Guqin, u gatru me Rasimin, më shitshi mu mos me hi, kurse ju hishi për veti. Do me më thënë me më largu mu me stil. E, kjo është, kjo është krejt stili jetër. Jo joti, për i grupit tam. Ama ajo, ajo është, ajo është, jo be unë, s'kem grup, po Mojsi, tu ka pështjell me në këtë. Po, a e ke sha dhe ti Rasimin aty, edhe ti Rasimit ka nimu, ti Fatmir, mirë e kesh. Mirë e kesh, ty Rasimit ka nimu. Ty të ka dhënë famë, ty, ty të kanë pa njoft, po mos me pa qenë Rasimi, ti, ti nuk do kisha asnjë një live, edhe ti dush me ditë për mirë, mirë e kesh. Ai legen pijanec, është po, nuk është njeri pa besë, a kupton ose të bë keq, siç bëni ju, paguni njerëz për me shku mira shqiptarit, më shef, shëni në njonin viktim. Unë e di edhe mesazhin tënd që ke komunikuar Fatmire Cica, se nuk jam rratkari, mos mendoj që se di. Po shumë mirë. Shumë mirë. Çiti, çiti më. Ja qes mesazhin, do mesazhin që ke komuniku ditën që është rraf Rasimi pa ba burri u që kës të gjana Fatmir, ha? Ai zhun burri u që kës pagun shqiptar të mira, jam shqiptar të nga mbrapa. Ha? Unë e di, unë e di po ti e di me ka ke telefonu, edhe me Zekën, çat Zekën Karderin, çat ase blen makina. O ti Fatmir e Cica, ti kupton që ham dele na, ha? Ti kë, qa thot ky, po po, them unë ty Zeka, e di shumë mirë ke keni telefonu ka, ka, ku i ka shkrujt ky qatë ditë, ha? E di shumë mirë ti, se ti mendon që telefonojnë danës ta përgjojnë në herë. Dhe, a i gjuhët, gabim, po mirë, ka me qitë mesazhet pra, sot edhe do të hotohesh, o Fatmir Cica. Tani, a i shkon ushtari UÇK-s, duke i ra shqiptarit prej Mitrovice edhe me të sha nanën edhe fëmijët mu e ty me ne isha tani, i shkot një shqiptari prej Mitrovice 7 veta nga mrapa, me me shakisha, me thika, me kaçavita, ushtari UÇK-s se kanë shku luftë të vra shqiptarët e vet, atëherë ti pas ke shku luftë për famë, për lek, edhe për mu bëj famë. Kështu, kështu menoj unë tani. Ti më dash shaj, dash ofendon, ty nuk shaj. Unë kështu menoj tani. Unë menoj që ti Fatmir, nuk pas ke shkuar figurë për luftë. Se mu një ushtar i UÇK-së ka UÇK, sy e bë. A krytë e mësi. Po, a i keni shku ju Rasimit pra me, me liva e me thika? Ha? Ti, ti zek, më ke thënë edhe për një njeri, më jepi adresë 10.000 dolar, ti zek, më ke shkrujt mu, me numrin tand unë ta kam regjistru, me TikTokun më ke shkrujt për Mega Kustin. Ti zek je mësu me rrejt këta çunat, po unë, unë nuk jam, unë jam shqiptar, më rrë më zek. Unë jam burrë, jam, unë edhe armiqt nuk i pres në besë. Unë nuk shitem as për 10 mijëshe që më ke thënë ti zek, më gjej adresën e Mega Kustit, unë e di edhe adresën e Mega Kustit, e nuk ka bir nane me dhënë 8 milion dollar nuk jep. Ky zek pra që bën ça do thënë ky, ça do me thënë ti zek, ça do me thënë ti zek. Se je edhe tip gangsteri ti zek je. Ba dhe gangster ti nga telefoni. Po, me mua, he, ti zek. Jo, po, jam të folë edhe me, se shkrujti ai pra, se shoku jot, shkrujti ai. Ai më ka po, shkrujt mua, po, ja 10 mijë adresën e Mega Kustit, unë nuk e kam dhënë. A je të fol me mua? Po më si, a je të fol me mua? Pra ju një grup organization, do me thënë që nga dhe Zeka më shit grup. Jeni grup. Jo më se Zeka që tash që tash hini Zeka që jo, jo, jo Zeka më ka shkrujt mua, më ka shkrujt mua Zeka. Po, jo, më ka shkrujt mua. Më ka thënë të kam të regjistruar është me gjithë, ha. Qa ke ti o shok? Hajde futu ti se tregoj unë qa kam shokun, ha. Ti Zek, hajde futu ti këto, shikon se qa kam unë. Hajde futu se ti je burrë. Jeni edhe kërcënusa ju, ha? Jeni edhe grupe ju, rrini edhe në privat. Ti Zek më ke shkrujt mu, t'jap 20.000 euro, je të kam edhe të regjistrume, që të më gjesh adresën e Mega Kustit, ti kujton se jam shqiptar si puna jote, lege. Edhe që boj ju në grupe prisni në pjesë shqiptar me nëpërmjet parve. Jo, po, a dhe shkrujti vetë, pra, a shkrujti vetë. A shkrujti po, vetë. Po, si, a je të fol me mua, i ka Okej, me ty. Okej, vazhdo. Rregull. Po vetë ato më ngacmu. Po, mos më mos më ngacmu vetë. Po mos më me me komentu se. Jo, ato më ngacmu vetë. Po do po do shkosh edhe në polici për çat punë, edhe ti zë. Për këto, për këto që e kom bo Mojsi, për këtë sakrificë. Bravo. Çfarë sakrificë ke bë? Ke bë sakrificë, ke zhy shqiptarit tan nga mrapa, nga mrapa Fatmir. Vesh trofe lëm folja Mojsi. Okej. Po lëm folja po hesë Mojsi. Okej, vazhdo. E kom kry një obligim jo, ti mund të tash tash unë jam të një, as jam të të ofendu as gjatë, s'kam rregull. Rregull, e kom kry një, një obligim ndaj atdheut, as nuk e kom bo atë vepër, po më, më më respektu dikush, as më më pos nere. Bravo. Te ky problemi që e keni sot ju, Ha. Nuk kom dash mu përzi se nuk e kom di çfarë respekti jo, me, jo se s'ke dash, ke dash me përzi, po ke dash me maj krajë, vesh, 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 pare tuj. Vesh të Fatmir, ti merrshe në telefon e Fatmir, po, po, edhe kur u mërzitsha unë e Fatmir. Jo, jo, po ti merrshe në telefon edhe kur u mërzitsha unë, thoshe kujdes o Mojsi mos dil jashtë kontrollit, s'more dot ti në telefon një herë për Semin, Po sepse të ka ble me lek, të ka mbyll po gojën, edhe rri kështu për atë sonte, sonte ma len, sonte ma len numrin edhe në do të thras. Jo, numrin e telefonit e di ti. Po e ke në rregull, rregull, rregull. Për zotin se kam marrë. Jo, jo, në sonë nuk e do numrin, se thotë që jam të lut aty. Vesh pak. Legenit Arabisë unë aty. Mund ka orë keq, mund ka orë keq, mund ka orë keq, si u kom po, njëjtën kohë edhe ty edhe Sami si jeni ardhur deri në çit pikë ku jeni sot. Po. Bravo. Se ti pse s'po ndërhy, pse nuk ndërhyn ti si ushtar? Apo më apo më foli, apo më foli Mojsi. Okej, vazhdo, vazhdo. Si shqiptar Mojsi, është tu dash me kërcit lufta e tretë botërore, na jena tu marrë me çështje TikTokit të vëlla. Në çështje TikToku. Po ju jeni pra që paguni pare i bie shqiptarit tanë nga Mitrovica ti ma Jo bre, jo, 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 o Mojsi. Po Semi i ka dhënë lek me Zekën, kurse ti ke shku. Po ti pra. A krytë më. A i ke shkrujt mesazh se maro edhe për mua, Fatmir, më the A po ti pra, ti pra, burr pra, po shqiptari UÇK-s, i gju shqiptarit tanë prej Kosove, njaj se shpia net. Pra, ti shfrytëzon famën në figurë. A kupton? Ti mund të gjysh edhe mua. Unë pret edhe mua si i fortë. Po unë me të trem stremem ty si Rasimi, rëp të mori. Unë nuk i tremem, o Fatmir. Se ka kush me dekë, shpia eme kush me ra n'burg e me ngel gjallë. Rëp, ati të shkreti s'ka kush me ngel. Rëp. Mojsi, unë ta kom kallzu historinë teme, Njëra figurë, ore në rregull. Unë nuk jem, nuk jem interesun me bo problem me kërkën Mojsi. Jo, ti, a i keni ra Rasimit e shoku? A më len të foli një herë Mojsi ta kryj tani po keni ra Rasimit shqiptar të Kosovës, pri, pri Mitrovicës, shqiptarit tanë që ke harë buk me ta ti, të ka nimu Rasimi ty mirë e kesh, të ka sha sa është rrëtkare i demaj, ti i bje vllajt tanë. A i bje vllajt tanë sa është i dehur. Okej, Mojsi, unë ty po të respektoj, edhe po të shoh, edhe po të shoh çka i bjen kjo. Po më shaj ti mu qëtar po të shava unë vdek në anë aty. Po shaj e shumë. Po nuk të shoj, robt e më, jo për frikë, se për frikë, di ti e çdo njeri. Po nuk të shoj, robt e shtëpisë që më shoj po të shova tani. Po nuk shoj. Tani, ti o shoku me grupin e tani, ke shumë mesazh ti, dili zhymë po, spate me të shqiptarin tanë prej Kosove, si të, si të në publik se bati gjatë madhe, jo zonë shka të bjo, si radhë Rasimit i vdeur. Ato, ato po me lek pa se zeka, se te zeka i fort. Po ti zeka me ta dërgu i letër për çat mesazh të ma ke dërgu mu privat. Ti zek. Ja, ja, jo, sa koment zeka, ma ka shkru në privat. Ty zek për çata ka me ta dërgu i letër. Se unë nuk jam shqiptar që i pres shqiptar. Edhe pavarësisht se më ka sha me nënën me gakosti. Po nuk e pres në bjesë se me të marrë pare ty siç bëni ju merrni pare. Po se me Okej, okej. A je tu dash me fol, a je tu më me ik. Urdhra, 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 urdhra. Mojsi, për mu, për mu familja është e shejtë. Familja është shejtë e jote. Pasha Allahin, pasha kishë e xhami. Atëherë, a ja ke po. sha ti Rasimit nanën e babën? Edhe, sa dush, sa dush, le të më respekton dikush. Po. Unë nuk ma lejon ndërgjegja jem, Po. Morale, kombëtare, mu afru mu me, me qatë person që, që më shon. A je tu kuptu? Shumë mirë. A më ka nimu, a më ka përkra... Ja, ja, pret, pret, ja, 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 pret, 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 pret. Qa the, që, ja, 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 tani do nërë. Ti the për familjen e kam gjanë ma shtrejt, unë ta respektoj. Tani, ti je ushtari i UÇK-s, po, jo, më jep vetëm i përgjigje, po. Është Fatmiri ushtari i UÇK-s. Po. Ka thanë kaprolli i po, Luginës. Rekto, rekto. Ja, ja, rekto të bi një video që ka thanë. Do me thanë ka sha ty me nanë, mu, krejt Kosovën e Shqipnin, edhe ti ke hinë live me ta, që të the nuk hinë live. Prit që si video. Ja, do flasim si burrat. Prit, prit, prit. Prit, prit. Prit. Ja, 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 shi qa the, prit do flasim Fatmir si burrë, prit marr kompjuter. Jo, jo, do të marr, jo, ata, o e besoj, ky tha shoku, ky tha familja gjanë e shtrejtë, edhe unë për këtë e besoj. Tani, e vërtetë, e vërtetë. Jo, jo, kjo është e vërtetë, shi qa ka thënë kaprolli i Luginës, gjo, po, je ushtari i UÇK-së. I kom ni, po i kom ni ato, o mësi. Ja, e gjo, gjo. Po i kom ni, o mësi. Gjo, qa ka thënë ushtari i UÇK-së, je në live me ta, a je në live? Do me thënë ti s'ka harë karje, Fatmir. Vetëm jo, për fat. Jo, ja, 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 është vetëm për fat. A, kishta, gjo, gjo, gjo shokun tanë. Po, Shoku jo. Gjestit ja shqip sharët. Një. Iku, shiku je ti o Fatmir e Cica, shiku është edhe tjetri, shiku është ky që ke hyti në live. Vorrit Adem Jasharit i ka sha dhe vorrin Adem Jasharit, ke hinë. A, ti, ti mos thuj për familje Fatmir. Se ju shkoni e kapni na njonin që është ma morr, se nuk kapni ata burrat e fortë, se me kap naj burrë të fortë ju a problem, po ju kapni naj legen për me marr famë, si puna e Rasimit ose në edhe mu më bjen erë, se unë i dobët jam tek pull me, me 200 veta. Po ju kapni na njonin o Fatmir, se është i dobët, se me kap na një të fortë se kapni ju. Se shkoni me i kap ju këta pra se ju kanë sha varrezet, pse shkoni me i kap ju, ai i forti. Unë s'jam i fort, shko kapi ti. Zeka që thot t'ja pi zek një dolar. E kush ka thonë, kush ka thonë ti si jemi fort më si unë që to s'e jo, kuptoj. Jo, jo, ora tha ti për familje, unë me ata që më ka sha familje nuk hyj. Po më si, po vesh të. Ja, po dole pra. Me ata që the ti që më ka sha familje nuk hyj. Familje ta ka sha ty e mu, kaprolli Luginës edhe keni him në darkë me ta. Po çka ke bo ti pro? Unë, jo, s'ka mundësi unë. Unë jam i lidhë me hekur tani si puna jote. Ha? Ha? Si? Unë? A pse e futi? Jam ushtari i UÇK-së unë. Unë jam çoban me dele, unë jam ratkari më. Mhm. Po e ti je po, ushtar, ti prezantohesh si ushtar. Ti merr gifta si ushtar, po, se jemi prezantuar si ushtar. Unë jam ratkari, unë unë jam me hekur në kamër si puna jote tani. Unë jam i lidhë nga nga forcat speciale. Jam me hekur po, në kamër. Për Fatmirin, Po pse s'po po, a je Fatmiri i ushtrisë çlirimtare ti figurë? Po, po, Bravo. Jo, po, Mojsia nuk është po. as i ushtrisë, është një njeri tiktokist. Tani Mojsia është me hekur në kamë nga federal. Gjykata më e madhe në Amerikë, me mbrojt shqiptarët e vet. Po, ti është shumë që është fort që i ke ra Rasimit. Se e zot ma do ti ty Rasimin, e rraf, thu se keni rraf Gjergj Kastriotin. Ti e shoku pse shkon me kap fajrin, kaprollin e Luginës, ta që shajnë me nanë UÇK-në edhe fetën, pse si ke kap? Po se ju kapni ata që ka fama, vllai për me ngrejë. Po e përfundove më problem foli më burr se vesh je ti e të folë më si. Jo, s'jam të folë unë nanë e motër, unë unë me argumenta, unë s'jam të folë po vetëm. Po ti e të folë edhe pyetje, po edhe pyetje edhe përgjigje, jo më si. Okej, jep një përgjigje ti. A ke hi me kaprollin që na ka sha mua ty me nanë me rëp? O Mesi, unë jam hallexhi, kam 40 vjet burg. Pa the ti se s'hy pra me kanë që më kanë sha. Po bre. Pa po, the mër burr, a the mër burr ti mër. Ore nuk nuk jam i pimë, nuk pi alkool. Unë jam unë jam ma musliman se ti o Fatmir, nuk pi alkool, unë edhe unë i rrej shqiptar. Jam i alkoolizum veç mi pas se ç'm bëjnë intrig. Ore gjati Fatmir. Tani, mu e ty na ka sha Kaprolli, mu mër ti të parit, edhe ty të dytit. Edhe ti ke hym live me Kaprollin, se ka pas audiencë 2000 veta. Po, Kjo do të thotë që po, ty të të hakari. Kur është po, kur, kur është çështje? Po, çfarë çështje? Po më si ti e qit, a më ti e qit te fama te audienca, më si. Po ke audiencë, po ç'ashtu lidhet, po se janë djeli populli po, shqiptar, më me këto dy, po s'ka bëjnë me këto dy ja më si. Po ke hymër me atë nuk e fal tjetër. Atë pse s'e fal Rasimin, okej, nuk e të bëjsh me famë. Pse nuk e fal Rasimin pra aty kur të shau atje? E, pse nuk e fal Rasimin? Sepse Rasimi kishe famë edhe u bë ti me Zekën e shtyt do njerëz që i keni lënë burg, janë burg çunat e huaj. Se shkoni ju mi nxjerr do. Ja, dhe i morë në qafë edhe mesazhi jot është Fatmir dile gjysh pa, patriotit tanë nga Mitrovica, ushtarit ju që këtë. Unë mendoj o çuna se fëmijët nga Kosova nuk na ka vrasë serbi, i ka vrasë. Kalo mirë. Respekt, respekt. Rregull, unë mendoj o çuna tani, që fëmijët nga Kosova nuk na ka vrasë serbi, i kanë vrasë këta. Këta të jo, UÇK-s jo, janë falca. Po po. Kjo është e dëmshme. Po, e rregull, unë do ta them tani, ti do me ik në rregull. Unë është turp. Jo, unë mendoj që ju vritni shqiptar tuaj. Unë mendoj ju që ju bani prej shqiptarëve. Unë mendoj që ju s'keni lënë gjë pa bërë Fatmir për famë edhe për pare. Unë kështu mendoj tani. Tani kështu ti do me më fjalën më, po e ka e ka vendos presidenti. E ki e ki e ki të përshëndes, të përshëndes, rregull, të përshëndes. Faleminderit. Respekt. Unë mendoj tani, grupi sindik.